Personat të pa identifikuar kanë grabitur mbrëmjen e së shtunës banesën e ish kreut të Partisë Demokratike në Memalijaj. Mësohet se grabicit kanë mundur të marrin në banesën e Bujar Kaplanit, personit në foto, një sasi prej 20.000 eurosh si dhe sende të tjera me vlerë. Raportohet se familja Kaplani natën kur ndodhi grabitja nuk ndodhi në banesë, por në Tiranë, ndërsa kanë qenë komshinët e tyre që i kanë njoftuar për grabitjen. Menjëherë pas kësaj, Bujar Kaplani është kthyer në shtëpi, ku është përballur edhe me bilancin e ngjarjes. A një report ka mundur të siguroj një video të regjistruar me telefon, pa kor pas grabitjes ku duke qartë se ajdutët nuk kanë lënë cep të shtëpis, pa kërkuar për parat dhe sendet me vlerë. Rëmuja që duket në banes nuk ka nevoj për shumë fjalë për të komentuar se çfarë ka ndodhur në këtë shtëpi, gjatorve që ajdutët finalizonin misionin e tyre. Ndërko në banes kanë bëritur edhe forcat e policisë dhe grupi e timor që ka nisur punën për zbardhjen e rethanave të plota të kësaj grabitje.